Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Vetëm një moment. Mos u brengos, se pasurinë që ke pranë, pallatet e larta për mrekulli, kopshtet e gjelbra plot gjallëri, bashkë me pikëllimin, mërzit, plagët e dhimbjet, vetëm se ta shtojnë më tepër terrin që të rrisë gavër në sy. Mos u pikëllo, se nuk të sjellin dobi as barrat e rekomanduara nga mjekët që ti i pi, e as këshillat e tyre. Si mund të të ndihmojnë kur ti e ngulite mërzinë në zemër si kuti? Dyshemeja e vuajtjeve të tua rri shtrirë në dritat e syve. Ja shtrive krahët dhe këmbët mërzis, që të depërtoj më mirë tek ti, e pastaj e mbulove me lëkurën e trupit tënd. Mos u trishto, përderisa ke lutje drejtuar Allahut dhe përpiqesh ti më njanosh nga rruga pengesat që ta kanë zënë kalimin, dhe e disi të qëndrosh pranë dyerve të mbretit të mbretërisë. E as mos u frikso, kur me ty është pjesa e tretë e natës, dhe ke orë të tëra për ta mbështetur ballin tënd në tokë dhe për të bërë sejdë. Mos u mërzit, se me të vërtet Allahu i madhëruar krijoi për ty tokën dhe gjithë çka ekziston në të. Plasi tokën për ty dhe nxori mbi sipërfaqen e saj kopshte të bukura magjike që të kënaqin shpirtin me pamjen e tyre. Në tokë edhe palma të larta e të drejta, sipër ke qiellin e zbukuruar me yje të ndritshme. Mbi tokë ke lumenj të vegjël që rrjedhin me ngadalësi. Po të qëndrosh pranë, me një herë të sjellin gjumin. Por ç'të bëj kur përsëri të shoh të pikëlluar? Vëlla, mos u mërzit të them. Ke ujin e pastër freskues, merr ajrin e pastër që të hap gjoksin. Ti po ecën me këmbë të shëndosha dhe natën e kalon në siguri. Mos u brengos, por sa më tepër kërkoj falje Zotit tënd, se ai me të vërtetë është që fal shumë. Unë u thash, kërkoj një falje Zotit tuaj, se ai vërtet fal shumë. Ai ju lëshon nga qielli shi me bollëk, ju shumon pasurinë dhe fëmijët, ju bën të keni kopshte e ju jep lumenj. Kur'an. Nëse dëshiron ta shikosh daljen e tunelit dhe të jesh i qetë mendërisht, kërkoj sa më tepër falje Zotit tënd, se ai të jep furnizim të mirë, fëmijë të mbar dhe të zbret shi të mjaftueshëm kur je në nevojë. Po ta citoj lutjen e rëndësishme e cila transmetohet nga Buhariu. O Zoti ynë, ti je një dhe përveç teje tjetër nuk ka. Ti më krijove mua dhe unë jam robi yt. Jam në besën tënde dhe i qëndroj me plot durim premtimit tënd aq sa kam mundësi. Të kërkoj falje ndaj gabimeve që kam bërë. Pranoj se të mirat që kam janë vetëm prej teje dhe se ti mi dhurove. Pranoj se të këqijat që bëra janë nga unë. E falësi im je ti dhe gabimet s'mi fal kush, pos teje. Përderisa, vëllai i dashur, gjuha të rrie lagur me këto fjalë të lutjes, mos u mërzit, se shpirtin do ta gjesh të qetë e të lumtur. Allahu i madhruar thot, pra, ta dini se me të përmendurit e Allahut, zemrat stabilizohen. Kur'an. Ju më kujtoni me adhurime, unë ju kujtoj me shpërblim. Kur'an. Dhe kur të ngrihesh, madhëroje me falënderim Zotin tënd, edhe gjatë natës adhuroj atë, si edhe kur yjet zduken më. Kur'an. Pejgamberi, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, thotë: shembulli i atij që e përmend Allahun dhe i atij që nuk e përmend atë, është si shembulli i të gjallit me të vdekurin. Në një hadith tjetër të vërtet, thuhet: erdi një njeri te i dërguari i Allahut, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, dhe i tha: o i dërguari i Allahut, dispozitat dhe rregullat e legjislaturës islame më duken të shumta për mua, kurse unë jam plak e s'kam mundësi t'i kryej të gjitha. Ndaj, më trego një gjë në të cilën mund të përqendrohem e të mos e lëshoj kurrë. I tha: mbaje gjuhën tënde të njohur me përmendjen e Allahut. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.